Gjoalda dhe Vionisa janë 8 dhe 9 vjeç dhe jetojnë në një shtëpi me qera në Milot, ku kushtet janë të pabanueshme. Në sytë tyre, dallohet trishtimi për humbjen e babait. Ato sillen rreth mamas dhe e pyesin se përse babai i tyre nuk vjen në ditëlindje, pse nuk është me ta. Janë të vogla dhe nuk munden ta kuptojnë se ai nuk do të kthehet më. Vajzat e kërkojnë shumë tonë ku është babi, pse zjen babi, nuk e di. Kur do të shkojmë shpejnë tonë, dita parë që i kam qënë në shkollë, me thonë, së s'na që babi ke shkolla. Edhe kur ka pas ditëlindjen, vajza më dhe thotë se zgjen babin ditëlindjen time, ku ta marrin babin. Baba i tyre, Gjin Bardhi, ndërojet nga një sëmundje e pashërueshme, dhe Valentina nuk mundet t'ja dalë vetme. Shumë sakrifica kam kalu. As i ditë mirë nuk e kam ba. Qyshtë edhe marrë vetëm për spitalet kam nejtë me da. Nuk e di se që kam me ba, nuk e di se si do t'ja dalë me këto dy fëmijë ka ishtë vogël. Pas i t'ardhën e vështirë. Gjoalda e shesh shpesh në ëndër babain. E shof më ëndra. Po pa e harrua se si ishte. Nevoja e tyre më emergjente është një stre, ku të jenë të qeta, pasi as këtu ku janë, nuk munden të paguajnë dot qeran. Vionisa ka ëndrat e saj. Ja çfarë kërkon ajo? Të kishte një shtëpi me dhoma të pastra e me mura të bardha. Një kjo shtëpia nuk më pëlqen ku janë raftet të vjetra. Jetëra kanë pasë dhe banjën të vjetra. E tuja të kishte do dritare, të kishim bë, edhe një sop mi fudron ku vjen dimri. Valentina është e pashpres për të ardhmen. Nuk e di se si do t'i rrisë dy jetimët e saj. Jam pashpres edhe kam qenë pashpres. Kanë në rrugë me dy jetimet voglas. E vështira mirë. Nuk e di. Të ardhurat e mia janë vetëm pensioni që ka dalë 70.000 lekë. Për ata jam drejtu ju. Shala do zotim një mojnë. Ua, shëtje, e pa besu. Mërësëmi. Si janë këto princeshat? Mirë, kanë. Po sa të bukur ai paske, mashallah. Faleminderit. Ai mirë të. Nga syri i keq, edhe inshallah arriten me mirësi me bekim. Faleminderit shumë. Ja, ka ndërruar gjithmonë. Po si më lekët? Edhe kët kam të ru. Të bëj një dhe. Bravo me çfarë? Ja. Çam to Këto janë pak si të tremura, si të trishtume, nuk e di se si ta shpjegoj, në tremen natën shumë, si dhe mas e vogla që flan kravatin ati. Kjo thot që thonëra. E kërkojnë shpesh.
Inshallah do zoti me kohën e kalojnë edhe ata. Shërohet e plakta më. Jam të e pa vetëm shumë vështirë. Shumë të lohë, mëse nuk jam e zoja mi u dalë ti në unë. Po mi e fëton dhe figura ti më sot. Pa u nërma, se pa zot shfija vështirë me jetë usët. Edhe së kur tjetë i së mund, tjetë gjallë. Lazimi bashkë me bashortën edhe nipin janë nga Struga, po Lazimi me bashortin jetojnë në Austri. Edhe ne jemi miq, kanë ardhur për i vizitë në Shqipëri. Edhe ne do vishim t'ju takonim juve edhe erdhëm bashkë. Shumë faleminderit se jeni. Thjesht kishte dëshirë dhe Lazimi të shikonte çik aktualitetet. Edhe të shikonte pak situatën që është në Shqipëri. Ka një emision të shkëlqyer që i inspiron gjithë ata që kanë zemër që me ndihmu pak në këto situata të rënda që gjendet me vërtet shqiptarët. Është edhe shqiptarët për shqiptarët edhe misioni që sado kudo se dikush ka dashme bën një të mirë, po s'ka ditë ku më e drejtua dhe ku më e njoh. Po me anë të misionit që e kanë formuar zotëri Elvisi me Sindritin, shumë shqiptarë janë bashkan gjithë që duhet ndihmojnë diçka. Inshallah dhe të gjithë një zgjidhje që të ketë një fat më të mirë për këta dy bukurashët. Si është puna kredisë më? Puna kredisë është që e kemi marrë për me hecë për spitalet me burrin, që nuk e ditën se që ka të bë analiza private, edhe s'kish nuk umi marrë, se shumë e ne ilaçeve zilbanave ja kam blejë. Edhe ka marrë 2 milion e gjinës që janë marrë me emrin të temë, jo me emrin të ati, sa ato ishin të e po, se ato vdek. I keni kredi akmërish? I kam firmason letrat e gjitha. Po të ta Fatma, ne keni pa në televizorën? E keni pa? Edhe zëtë vjen Lisit? Edhe gjagjën e titën, po? E qarë, si i keni pa, qarë kanë bërë këta? Të një mund njerëzve. Të një mund njerëzve. Shumë mirë, shumë mirë. Tani, për dy vajzat e tuja, ne kemi për borxh ta kthejmë gjithë shqiptarin për mys, të bëjmë të pa mundurën që të gjendemi afë. Në këto? Sepse kemi fëmi vetë, dhe dim çdo sot vështirësia e fëmisë. Veçan ti pasaj kur për jashtë ose për jashtë tjetër babai ndron jetë dhe vështirësitë dhe hallet shtohen më shumë. Ndi. Tani ta themi gjë me shpirt, kur shqiptar gjenden vështirësi dhe në hall, shqiptarët ndahen në dy pjesë. Një pjesë janë shqiptarët neglizhent dhe që s'tun t'ja din, apo zoti na fal kanë bërë padrejtësi që i kanë lënë shqiptarët tu ku janë. Dhe edhe i pjesë jo e vogël e shqiptarëve të tjerë që nuk jetojnë vetëm për vete dhe vetëm për fëmijët. Po shohin një çik më gjerë edhe shohin me shpirt të pasër më shumë. Dhe ne shpresojmë ty nga kjo e dyta që kur shikojmë veçanti vajzat e tuja edhe të rahmetliu, inshallah Zoti ja ndriçon shpirtin atje ku e ka. Amen. Ne nuk rrim neglizhent edhe nuk duam që të jemi indiferent. Ky vend s'ka për t'u bërë në jërë në qovë se neve fëmit e shqiptarit që është nevoj, mos i shohim si fëmit tonë. Këto ëndrat ishin fillime. Falur në jërës. Të ishin ëndrat e vogla shpirt. Tani ne do shohim për ëndra më të mëdha. Që ëndrat ndahen në dy, ëndrat vogla dhe ëndrat të mëdha. Për shembull, ajo me çokoladë aty është ëndra vogël. Kurse i shpije bukur dhe ngrohtë dhe mirë dhe me krevat mirë që ju të fleni dhe me zërë të zjojni, është ëndra madhe. Jo, po,
besur. Andra, juaj e madhe. La nësë mbeso. Tak zonë. Shumë falim njërës për ju. Nuk e di. E pa besushme. Falenderoj, falenderoj shumë. Zoti urujt. Shala. Tak zonë, shala. Ai o plăcu, Andra, mami? Ai o plăcu, Andra, așa? Da. Nu besohet. Nu besohet. Kim, do të shlesh një. Se do t'i thënë gjagje për visit, ta? Hajde. Faleminderit. Si u duk? Bukur. Shumë bukur. Kishte një shkollë me dy krevate. Zotnim i Nazimi edhe bashortja, që kanë ardhë edhe bashkë me Nipin, me pa të në shprejnë dëshirë. Thanë Zotin e ka bo më barë gjërë, dhe kemi dëshirë që i familje që me ndoni ju, ta bëjmë me banese me shpipe. Banese ta tregun kur ishim atje që me talonë si surprizë. Halo nuk më besohet. Jo, të të besohet plotësisht sepse në shumë bo njetë që ju të bojni me... Në falenderoj. Dhe e gjekto. Shumë që e kanë bo me shpirë, i kanë danë nga pasuria halon që i kanë me djerë që i kanë fitu. Që me gëzu, me të gëzu ty edhe dy gocat e tuja të në përdushme që i ke. Shumë falenderoj për ti, në Zot i rujt. Dhe ti eshe sigur që qëfëse ti edhe vajzat jeni të lumtura, Nazimi edhe bashortja janë edhe më të lumtur si sa jeshtë. Për shkak se dhe një gëzim për i familje shqiptare. Shumë falenderoj për ti. Dhe duke i mëshuar kësaj faktit që ju vini kalu i fatkesi, jo shumë larë. Po, që quat shtëpi. Që quat shtëpi kjo? Edhe për mu. Qugëri! Kjo që e dhe për ne një surprise se kami të drejten kemi qenë kontakt gjatë ka me zotë një fësin por nuk e dinja ason se këta e kanë përgatit e kanë ble, e kanë regullu, e kanë ashtu unë veç e erda që t'i ofroj ndimën financiare kurse mund pas edhe ju për ju ishte surprise ne ishte surprise për më tha që do t'vini se kështu është ne ngellëm Me të vërtet befaso, po e shada e zati vashme bjene dhe këtire. Gjithë të veprinë ma që gjithë stafit. Në kësha qef që ta përjetojshin emocionin. Shada, kja ishte ideja që. Se kujti jepet mundësia, qdo shqiptari, kudo qoftë, kësha bo thjerje që të zgjatë dorën, sidomos famive që ngelin në situatat tila, ose ata që i kanë kushtet të dopta edhe atyre, të jepet një mundësi që të barazohen me fmit e tjera dhe me familje tjera. Falenderoj Zotin që u pava nga afër si Elvisin, si Fatmen, që nuk ma është besu kur i kam pak e por ta kam thano Zot, ka i shpiku Zoti këto këta dy. Dhe Fatme mundohet dhe kjo shumë. Zoti i rujt, Zoti i bekof. Po mundohet shumë. Si që ka një mund shumë. Do të shopim i pension, sepse më thej që me 7.000 lek kishit gjithë e gjithë.
do të vendosim një pension të mirë, se i kemi me merak edhe dy vajzat që kemi. Këto duhet të rriten si gjithë bashkëmoshatarët e veta, e duhet të jetojnë edhe këto jetë lumtur, si gjithë fëmijë shqiptarë që kanë mundësi. Ato që s'kanë, ne do të mundohemi të jemi afër. Do marrë me të qenë këtë tirësishën në shtëpi. Se është bërë televizori me letra? Me që është tiri, më shpirtë në... Akoma nuk është që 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 Edhe ati shpresem t'i shkoj lajmë i mirë, që familja tashma e ka gjetë një qetësi dhe e ka gjetë një banesë të re, një shtëpi të re dhe në të njëjtën kohë ka një pension dhe jeta do shkoj drejt rregullimit.